أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Në hutben e javës së kaluar ju solla një citat të Hazrat Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam, në të cilin ai tregoi gjendjen e përgjithshme të muslimanëve, duke thënë që po të mos ishte kjo gjendja e tyre dhe se ata po të mos ishin larguar nga realiteti i Islamit, nuk ishte nevojë që unë të vija. Ata janë dobësuar besimisht dhe janë bërë krejtësisht të paditur nga qëllimi i Islamit. Edhe gjithashtu Mesiu sallallahu alaihi wasallam thot diçka që unë nuk ju kisha treguar në javën e kaluar, thot që ata pyesin se ne çfarë na mungon nga Islami. Ne themi la ilaha illallah, pra muslimanët e përgjithësi, falim namazet dhe gjatë muajit të Ramazanit edhe agjërojmë, japim me zeqatin. Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam thot që por unë them se jo të gjitha veprat e tyre mund të cilësohen si të mira, pra amale saliha, sepse po të ishin të tilla, po të ishin vepra të mira, përse nuk sjellin rezultate të pastra? Veprat e mira do të quhen atëherë kur ato të jenë krejtësisht të pastra nga çdo lloj përzierje. Por ku gjendet kjo situatë? Sot shohim që trazira më së shumti është e pranishme në vendet islamike, në shtëpitë e tyre. Njerëzit janë të gatshëm për të vrarë njëri tjetrin. Secili prej tyre pohon la ilaha illallah, dhe tjetri edhe pse e pohon bëhet tregojt i gatshëm për ta vrarë muslimanin tjetër, përpiqet që ta dëmtojë atë në çdo lloj mënyre. A është vallë ky mësimi i Islamit të cilin ata pretendojnë të zbatojnë? A ishte kjo vallë praktika dhe modeli i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam të cilin ata po thonë se po e ndjekin? Këto ditë ne shohim që gjithande materializmi është i përhapur, edhe sikur të përmendin fen e përmendin për të fituar më shumë materializëm, për të shkëlqyer vetveten. Në lidhje me praktikën e profetit sallallahu alaihi wasallam kemi thënien e artë të Hazrat Aisha radhiyallahu anha, që tha që kana khuluquhul Quran, që morali i tij, jeta e profetit sallallahu alaihi wasallam ka qenë vetë Kurani famlart.
Dhe këto modele kuranike profeti sallallahu alaihi wasallam i ngriti që besimtarët t'i ndiqnin ato. Dhe jo si të ngrenin slogane duke thënë se jemi ndjekës të profetit. Zoti i Madhrishëm gjithashtu tha që nuk mund të krijoni lidhje me mua vetëm duke thënë la ilaha illallah. Por nëse dëshironi të keni dashurinë ndaj meje, atëherë duhet të ndiqni të dashurin tim, të dërguarin tim, duhet të ndiqni rrugën e tij. Atëherë do të voheni të dashurit e mi. Atëherë ju do të gëzoni pozitën që quhet pozita e afërt me Zotin, përndryshe sloganet tuaja janë bosh. Kështu që Allahu i Madhrishëm thot: "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Thuaj, nëse ju e doni Allahun, atëherë më ndiqni mua, Allahu do t'ju doje dhe do t'ju falë mëkatet. Dhe Allahu është shumë falës dhe shumë mëshirbërës. Vallë, njerëzit që Allahu i Madhrishëm i do, a do të ishin në këtë gjendje si që janë muslimanët sot? Ulemat, të cilët muslimanët në përgjithësi mendojnë se janë më të afërt me Zotin, më të dashurit e Zotit, ata po sjellin trazira më së shumti në botë. Në Pakistan, disa analist, disa gazetar kanë filluar të shkruajnë edhe në për gazeta, edhe në platformet e tjera mediatike, që muslimanët sot janë në këtë gjendje për shkak të këtyre ulemave, këtyre dietarëve. Ndaj sot gjendja e përgjithshme e ulemave, pra e dietarëve, tregon që ka nevojë për dikë i cili t'u tregojë njerëzve se cili është modeli i vërtet i Kuranit dhe i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Por ulemat atë e refuzuan, edhe as nuk janë të gatshëm ta dëgjojnë atë, edhe të tjerët po i bëjnë që të mos e dëgjojnë atë, madje nxorën fetva, verdikte, qyfyri, pra mohimi, edhe në përgjithësi krijuan një situatë pa shpresë dhe frike. Mesiut premtuar alayhi salatu selam çdo ditë i ngjisin këtë akuzë që ai nauzubillah për të fituar famën botërore, famën e botës, edhe për të ngritur veten ka krijuar këtë xhamat. Sidoqoftë, ne e dim që ai ishte i dashuruari i vërtet i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe Zoti i Madhrishëm atë e dërgoi pikërisht për ta mbështetur shariatin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ne kemi kuptuar Kuranin përmes tij. Ai në çdo rast na udhëzoi në dritën e Kuranit famëlart. Kështu që edhe për këtë ajet që thot qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, ai ka treguar kuptime të ndryshme të këtij ajeti në libra të ndryshëm. Dhe pikërisht janë fjalët e tij që na bindin se ne do të bëhemi të dashurit e Zotit dhe Zoti do të na nxjerrë nga trazira. Përndryshe muslimanët nuk kanë ndonjë rrugë tjetër për mbijetesën e tyre dhe për të vendosur paqen e vendet e tyre. Dhe për të ngritur edhe një herë madhështinë e Islamit përpara botës. Rezultatet e pastra do të dalin atëherë kur muslimanët do të ndjekin siç duhet të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Përndryshe slogani la ilaha illallah edhe ai Muhammedur Rasulullah
këto të dyja janë bosh. Për hutbën e sotme kam sjell disa citate të tjera që Hazrat Mesihu ibn Islam ka treguar në komentim të këtij ajeti. Në një vend ai thotë që shkaku i përçarjes së muslimanëve është edhe pikërisht materializmi. Po të kishin muslimanët gjithnjë dashurinë ndaj Zotit, çdo kush më njëherë mund të kuptonte se filan sekt ka më shumë të pastra besimet dhe njeriu mund të ndiqte, por sot gjendja e tyre në përgjithësi është bërë kaq e përzier sa që hapi i tyre kurse si nuk mund të quhet të jetë mbi hapin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Allahu i madhrishëm kishte thënë se Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Që thuaj nëse doni Allahun, atëherë më ndiqni mua, Allahu do t'ju dojë. Mesihu ibn Islam thot që në vend të kenë dashurinë ndaj Zotit dhe ndjekjen ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam, muslimanët i kanë dhënë përparësi dashurisë materiale. A është vallë kjo ndjekja e denj ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam? Profeti sallallahu alaihi wasallam a ishte vallë materialist, nauzubillah? Vallë a merrte ai kamat? Vallë ai a tregohej neglizhent në përmbushjen e poroësive të Zotit? Vallë a kishte ai ndonjë hipokrizi apo i jepte përparësi botës mbi besimin? Reflektoni. Ndjekja ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam është që ne ta zbatojmë modelin e tij. Atëherë do ta shikoni se si Zoti i Madhrishëm do t'ju sjell bekime pas bekimesh. Por sot praktika e muslimanëve dëshmon që ata nuk e zbatojnë modelin e tij. Çdo vend është i përzier në trazir. Shkojnë tek të huajt dhe pra mos vendet islamike, shkojnë tek të huajt edhe u kërkojnë lëmosh për të luftuar kundër vendeve të tjera islamike. Ditët e fundit presidenti i Amerikës njoftoi për të vënë sanksione të reja kundër Iranit dhe ndaj kësaj deklarate të presidentit e gjithë Evropa dhe shumica e vendeve janë ngritur kundër. Edhe këtu një analist në Angli pra shkruan që për këtë gjest presidentit të Amerikës e gjithë bota ka dalë kundër përveç 3 vendeve që janë vetë njëherë Amerika, së dyti Izraeli dhe e treta Arabia Saudite. Tani Arabia Saudite po e mbështet një vend jo islamik, madje po e përkrah që Amerika ta sulmoje një vend islamik. Kjo është situata e muslimanëve, mirërisht. Dhe këtë Hazrat Mesihu ibn Islam ka treguar në këtë citat që muslimanët janë të përqarë dhe si mund të gëzojnë bekimet e Zotit. Duke treguar këtë që mirësia e vërtet, si mund të bëj njeriu mirësinë e vërtet, si mund të arrijë pëlqimin e Zotit, e si mund të përfitojë nga bekimet e Zotit të Madhrishëm, dhe se vetë Mesihu ibn Islam si i ka gjetur ato, ai thot, unë sinqerisht ju them të vërtetën. Pra njerëzit ulemat kanë ngritur fetva kundër Mesihut ibn Islam që ai ka devijuar nga mësimet e profetit sallallahu alaihi wasallam, ka devijuar nga mësimet e Islamit. Ndërkohë ai thot që sinqerisht ju them të vërtetën, edhe po ju them nga përvoja që çdo kush që bën askush nuk mund të bëjë mirësi të vërtetë dhe nuk mund të gëzojë bekimet e Zotit dhe nuk mund të përfitojë nga këto premtime që thot Zoti, që vjen nga pastrimi i lartë i nefsit, pra që janë keshf edhe komunikim me Zotin, derisa ai nuk e ndjek, madje e thot nuk përhumbet
në ndjekjen ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtë e thot vetë Zoti i Madhërisëm në Kur'anin famlar, duke thënë që thuaju nëse më doni mua, nëse doni Allahun, më ndiqni mua, unë do t'ju doje. Edhe thot që argumenti i gjallë i këtij premtimi jam unë. Zoti komunikon me mua sepse unë jam përhumbur në ndjekjen e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe Zoti është sjell me mua me një dashuri të skajshme. Kështu që akuzuesit që thonë se Hazrat Mesihu premtuesi sallallahu alaihi wasallam nauzubillah e ka ulur pozitën e profetit sallallahu alaihi wasallam, ai thot të kundërtën. Thot që gjithçka që kam arritur, gjithçka që kam gëzuar, e kam gëzuar për shkak të dashurisë ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam dhe për shkak të ndjekjes ndaj tij. Ai që bota thot se ka ulur pozitën e profetit sallallahu alaihi wasallam, në të vërtetë është pikërisht ai që është i dashurur i vërtetë i tij, që e ndoqi atë ashtu siç duhet, dhe më pas edhe Zoti i Madhërisëm e ka bekuar kaq shumë saqë e bëri edhe të dashurin e vet. Për shkak të kësaj ndjekje të përsosur, Zoti i Madhërisëm i ngarkoi me një përgjegjësi madhore, dhe për këtë ai thotë që Zoti më ka dërguar mua që unë ta rivendos madhështinë e humbur të profetit sallallahu alaihi wasallam dhe t'i tregoj edhe një herë botës vërtetësitë fisnike të Kuranit famlar. E gjithë kjo po ndodh, po bëhet, por ata që kanë syt mbyllur nuk mund ta shohin dot. Në një vend tjetër Hazrat Mesihu premtuesi sallallahu alaihi wasallam thotë që pra duke e shpjeguar pikërisht këtë ajet, thotë që ajeti thotë se thuaju nëse e doni Allahun edhe nëse e doni që Zoti ju fal mëkatet, ka vetëm një rrugë, që ju të më ndiqni mua. Pra, është ajeti i Kuranit. Çfarë do të thotë ky ajet? Që ndjekja e profetit është diçka që nuk na lë pa shpresë, na shkakton faljen e mëkateve dhe na bën të dashurit e Zotit. Kaq e lartë është ndjekja e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe jo vetëm kaq, pra siç ju thash, që bëhemi të dashurit e Zotit. Ai thot që pretendimi juaj që ju e doni Allahun mund të jetë i vërtet vetëm në rast se e ndiqni të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ky ajet tregon qartazi që njeriu nuk mund të përparoje me përpjekjet e veta, dhe nuk mund të përparoje thjesht në dashurinë e Zotit thjesht me përpjekjet e veta, dhe nuk mund të gëzoje dritësimet prej Zotit të Madhërisëm derisa ai nuk përhumbet në ndjekjen e përsosur të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe ai që përhumbet në dashurinë ndaj profetit dhe pranon çdo lloj vdekje për ta ndjekur atë, atij jepet drita e besimit edhe dashuria e cila e largon atë nga çdo lloj qenie përveç Zotit. Edhe që në këtë botë ai gëzon jetë të pastër dhe atij i shuhen të gjitha tundimet e nefsit, dhe ai del nga varri i tundimeve të nefsit. Për këtë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kishte thënë se anal hashiru alladhi yuhsharu an-nasu ala qadamay, që un jam ai ringjallësi i të vdekurve në të këmbët e të cilët mblidhen të gjithë të vdekurit. Pra ai ringjall të vdekurit shpirtëror. Dhe njerëzit që do ta ndjekin atë do bëhen të dashurit e Zotit. Duke sqaruar këtë ajet në një vend tjetër, Hazrat Mesihu premtuesi sallallahu alaihi wasallam thotë që për të arritur fatmirësinë e vërtet, Zoti ka lënë vetëm një rrugë, që të ndjekim rrugën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ashtu siç tha Zoti, thuaj, nëse e doni Allahun, më ndiqni mua, Allahu do t'ju do.
Ky ajet nuk do të thotë që ne të adhurojmë thjesht si adhurim dogmatik. Nëse do të ishte kjo feja, atëherë çfarë kuptimi ka namazi, agjërimi? I bie që ne vetë shpallim një fe dhe vetë ta zbatojmë atë. Ne namazin duhet ta falim ashtu siç i ka hije, ashtu siç e ka detyrë. Dhe agjërimin gjithashtu. Dhe ta fillojmë namazin ashtu sikur jemi qëndruar përpara Zotit të Madhërisëm. Përndryshe këto janë dogmatike. Islami nuk do të thotë që dogm, por do të thotë që ne të vëmë kokën si qingji përpara Zotit, ashtu siç profeti sallallahu alaihi wasallam thotë që edhe namazi im, edhe sakrifica ime, edhe jeta ime, edhe vdekja ime është për hir të Zotit dhe un jam i pari që po e vë kokën përpara Zotit për të therrur. Kështu që ky është niveli që ne duhet të ndjekim, edhe ne gjithsecili nga ne duhet të bëjmë analizë të vetes son, përndryshe edhe pretendimi ynë për ndjekjen e profetit sallallahu alajhi wasallam do të jetë bosh. Pastaj duke treguar se profeti sallallahu alajhi wasallam ka qenë adhurues i vërtet i Zotit të vetëm, Mesiu premtuesi sallallahu alajhi wasallam në një vend thotë që o i dërguar thuaj, nëse e doni Allahun, më ndiqni mua. Edhe Allahu do t'ju doje, pra përsëri e rimer ajetin, dhe thotë që ndjekja e përsosur e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam e çon njeriu deri tek dashuria e Zotit. Kjo tregon që profeti sallallahu alaihi wasallam ka qenë modeli më i përsosur i adhurimit ndaj Zotit. Pra ai ka qenë robi i përsosur, adhuruesi i përsosur. Ai kishte arritur në adhurim në atë pozitë ku askush nuk mund ta arrijë. Për këtë arsye, edhe për adhurimin, Zoti ka përcaktuar pikërisht modelin e profetit për të tjerët. Në një vend tjetër, Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thotë që njeriu nuk mund të krijojë, nuk mund të ketë dashurinë e ndaj Zotit siç duhet derisa nuk e merr si fener modelin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Në lidhje me këtë, Zoti thotë: "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Domethënë, nëse dëshironi të bëheni të dashururit e Zotit, juve ju duhet që të ndiqni profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ndjekja e tij e vërtet është që ne të sjellim virtytet e tij në veten tonë. Kështu që njëra është ngjyra e adhurimit, tjetra është ngjyra e virtyteve të tjera. Dhe ndjekja e vërtet do të thotë që ne të stolisemi me ato virtyte që janë përmendur në Kuranin famlar. Siç u thash në fillim, që Hazrat Aisha radhiyallahu anha tha që virtyti i profetit sallallahu alajhi wasallam është vetë Kurani. Kështu që ne kemi nevojë ta studiojmë Kuranin famlar. Përpara se t'u themi të tjerëve, kemi nevojë të bëjmë analizën e vetvetes sonë, që duke pranuar Mesiun e premtuar alayhi salatu wassalam, ne deri në çfarë shkalle e kemi pranuar Kuranin si kod të jetës sonë, deri në çfarë mase kemi pranuar vërtetësinë, deri në çfarë shkalle ne zbatojmë drejtësinë, deri në çfarë niveli përpiqemi për t'i dhënë të drejtat të tjerëve. Në një vend tjetër, Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam thotë që çdo njeri, thotë jo çdo njeri ka fuqi për ta takuar Zotin e Madhërisëm dhe njerëzit kanë nevojë për një ndërmjetësim. Edhe ndërmjetësimi për të është Kurani famlar dhe i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye, njeriu që ai që heq dorë nga këto dy gjëra, s'mund ta arri Zotin e Madhërisëm. Dhe robrit, ashtu siç
kanë detyrë që ta pranojnë atë që vjen nga padroni, pra i Zotit i tyre, ne duhet ta zbatojmë këtë porosi, sepse Zoti i Madhërisëm thot në Kur'an: "Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Do thënë, i thot profetit sallallahu alaihi wasallam Zoti i Madhërisëm që tu thot njerëzve, o robrit e mi, ju që keni shkelur veten tuaj. Këtu rob, fjala rob nuk do thot rob, por shërbëtor, sepse njerëzit ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam mund të ishin vetëm shërbëtor dhe jo rob. Dhe kjo do të thotë që ne duhet të shërbejmë profetit sallallahu alaihi wasallam në radhë parë, dhe së dyti duhet ta reflektojmë në jetën tonë porositë dhe virtytet e tij. Pra ta ndjekim atë në mënyrë të përsosur dhe aq sa që të flijohemi në rrugën e tij duke e ndjekur atë. Atëherë Zoti thot do t'i fal të gjitha mëkatet njerëzve të tillë. Kështu që nëse njeriu me të vërtetë dëshiron ta ketë ndryshim në veten e tij, ai mund të bëhet edhe i dashur i Zotit, e ka këtë rrugë. Ai thot, Mesiu ibn Islam thot që për ta kënaqur Zotin e Madhërisëm ka vetëm një rrugë, që ne ta ndjekim siç duhet modelin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Shohim, vërejmë që njerëzit janë përfshirë në lloj-lloj risish, bidatesh, kur vdes dikush, njerëzit bëjnë lloj-lloj traditash. Ndërkohë u duhej që të bënin sa më shumë lutje për të ndjerin, për të vdekurin. Dhe në këtë mënyrë ata jo vetëm që kundërshtojnë profetin sallallahu alaihi wasallam, por edhe fyejnë. Pra ata që kaluan ligjin e fyrjes ndaj, pra blasfemisë ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam, ata më së pari janë përfshirë në këtë fyrje. Dhe Mesiu ibn Islam thotë se si e fyen njerëzit profetin sallallahu alaihi wasallam, pra ata nuk e cilësojnë profetin sallallahu alaihi wasallam si të mjaftueshëm si udhëzues, dhe prandaj kalojnë ligje të reja në emër të tij. Në një vend tjetër Hazrat Mesiu ibn Islam thotë që Zoti thotë që nëse Zoti e porosit profetin që të thot njerëzve, nëse e doni Allahun, atëherë më ndiqni mua. Edhe kjo ndjekje do t'ju sjell dashurinë ndaj Zotit dhe faljen e mëkateve tuaja. Ky ajet thot tregon që derisa njeriu nuk bëhet ndjekësi i përsosur i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ai nuk mund të gëzojë bekimet dhe mirësitë e Zotit të Madhërisëm, dhe jeta e tij mëkatare nuk mund të kalojë në jetë tjetër të drite irfani, pra nëse ne dëshirojmë që t'i ftofim të ndimet tona, atëherë duhet ta ndjekim edhe rrugën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Nëse dëshirojmë të bëhemi të dashuruarit e vërtet të profetit të Zotit, duhet ta ndjekim profetin sallallahu alaihi wasallam. Nëse dëshirojmë të heqim dorë, të lirohemi nga kafazi i jetës mëkatare, kemi nevojë ta ndjekim profetin sallallahu alaihi wasallam. Dhe ajo që tha profeti sallallahu alaihi wasallam, dietarët e mi janë si profetët e bijve të Izraelit, nuk tha për dietarët e sotëm që janë të tillë, që këta thonë se profeti sallallahu alaihi wasallam nuk sjell asnjë gradë shpirtërore. Ata madje thonë se Zoti ka pushuar së foluri dhe nuk vjen më ndonjë i dërguar në shërbimin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Duke treguar pozitën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Allahu i Madhërisëm thotë që pozita e tij ka qenë, pra pozita më e lartë, që ai ishte bërë i dashur i Zotit. Por Zoti i Madhërisëm edhe njerëzve të tjerë u tregoi rrugën se si mund ta gjejnë dashurinë e tij, siç tha: thuaj, nëse e doni Allahun, atëherë më ndiqni mua, Zoti do t'ju dojë.
Pra këtë deklarat Zoti I tha profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam ta bënte. Tani mendoni që ndjekja e përsosur e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam nëse na bën të dashur të Zotit, çfarë na duhet diçka tjetër? Pastaj në një vend tjetër, Hazrat Mesih premtuari sallallahu alaihi wasallam thotë që ai që thotë që I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam, pra pa ndjekjen e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam mund të ketë shpëtim, është gënjeshtar, sepse Zoti na ka mësuar të kundërtën. Ai thot: "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu." Që nëse o I dërguar, o profeti Muhammed, thuaju këtyre njerëzve që nëse e doni Allahun, atëherë e jani dhe më ndiqni mua, Zoti do t'ju doje ju. Pra, pa ndjekjen e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, askush nuk mund të gëzojë shpëtimin. Ata që kanë inat me profetin sallallahu alaihi wasallam, kurse si nuk kanë mirësi. Kjo është pjesë e besimit ton. Cila ka qenë pozita e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Për këtë Mesiu premtuari sallallahu alaihi wasallam po diskutonte me një të krishter, ai bënte pyetje të ndryshme dhe gjatë kësaj bisede ai tha, pra e pyeti duke sjell referencën e Biblës, duke treguar pozitën e Hazrat Isait alayhis salam, pra Jezusit, thotë që Bibla thotë që Jezusi ose Isa alayhis salam I ka thënë për veten që e jani tek unë, ju që jeni të raskapitur, se unë do t'ju çlodh. Dhe gjithashtu tha se unë jam dritë, unë jam rruga, unë jam jeta, unë jam thot drejtësia. Pra këto janë fjalë që përmenden në Bibël. Dhe I kryshteri në fjalë e pyeti Mesiun e premtuar sallallahu alaihi wasallam që vallë edhe profeti Muhammed ka thënë fjalë të tilla për veten e tij në ndonjë vend. Hazrat Mesiu premtuari sallallahu alaihi wasallam duke u përgjigjur tha që Kurani famlar e ka thënë shumë qartë që qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Që o Muhammed, thuaj këtyre njerëzve, nëse e doni Allahun, atëherë e jani dhe më ndiqni mua në mënyrë që edhe Zoti t'ju doje ju dhe t'ju fal mëkatet juve. Mesiu premtuari sallallahu alaihi wasallam thotë që ky premtim që me ndjekjen e profetit njerëzit bëhen të dashurit e Zotit është më e madhe se sa ajo që tha Jezusi ose Isa alayhis salam, sepse pozita më e lartë është për njeriu është që të bëhet I dashur I Zotit. Pra Allahu I Madhërisëm I tha profetit që ta bëjë këtë deklaratë, që nëse më ndiqni mua, Zoti do ta keni dashurinë ndaj Zotit. Andaj thot ai që rruga që ju sjell dashurinë ndaj Zotit, rruga e tij, kush gëzon më shumë të drejtën se sa ai që të tregojë që unë jam I dashur I Zotit. Ishte koha kur në Indi të krishterët bënin të përhapnin misionin e tyre dhe qindra mira musliman ishin bërë të krishterë dhe dietarët musliman nuk kishin asnjë guxim që të bënin ballë dhe të tregonin madhështinë e profetit sallallahu alajhi wasallam në atë mënyrë që jo muslimanët të mbyllin gojën e tyre. Në atë kohë Hazrat Mesiu premtuari sallallahu alajhi wasallam ishte ai I cili u bëri ballë atyre, ishte ai të cilit Zoti I Madhërisëm të cilin Zoti I Madhërisëm e caktoi për ta treguar madhështinë e Islamit, madhështinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam përpara botës. Dhe sulmet e priftërinëve të krishterë Hazrat Mesiu premtuari sallallahu alaihi wasallam I ndaloi përmes argumenteve të fuqishme dhe I bëri priftërinë të dështonin dhe këtë gjë e pohojnë vetë muslimanët jo ahmedian, dietarët edhe të sotëm, madje edhe dietarët e sotëm që janë kundërshtar të përbetuar në tanët, pra ndaj nesh,
edhe ata e pranuan. Për shembull, para pak vite Dr. Esrarul Haq sahibi që ndroi jetë para pak vitesh, edhe ai e pohoi që në kohën e Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam ishte pikërisht Mirza Ghulam Ahmed sahibi që u bëri ball të krishterëve në emër të Islamit. Kështu që ashtu siç Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam tregoi madhështinë e Islamit, madhështinë e profetit sallallahu alaihi wasallam, asnjë musliman tjetër nuk pati këtë mundësi. Pastaj duke komentuar në një vend tjetër pikërisht këtë ajet, Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam tregon në mënyrë të bukur edhe argumentin e vdekjes së Hazrat Isait alayhi salatu wasalam. Arabët për shembull e mbajnë Isain alayhi salatu wasalam me shumë pra në mënyrë të fuqishme të gjallë dhe në qiellin akoma. Mesihu premtuar Islam thotë që sipas meje besimtari është ai që e ndjek profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe vetëm ai mund të arrijë një pozitë të caktuar, siç Zoti i Madhërisëm thotë që thuaj nëse dëshironi dashurinë, nëse e doni Allahun, atëherë më ndiqni mua dhe Allahu do t'ju dojë dhe do t'ju falë mëkatet. Mesihu premtuar Islam thotë tani dashuria ndaj profetit kërkon që ne të kemi një lidhje të sinqert, besnikërie ndaj profetit. Dhe tani edhe vdekja është një praktikë e profetit sallallahu alaihi wasallam, në kuptimin që edhe ai ka ndruar jetë, edhe ai duke pranuar vdekjen ka treguar që kjo është pjesë e jetës së tij. Atëherë ne duke ndjekur profetin sallallahu alaihi wasallam, si mund të guxojmë të mendojmë për dikë tjetër që ai nuk ka vdekur, dhe gjithashtu që ai që nuk ka vdekur akoma, si mund të themi se ai mund të jetë pra ndjekës i vërtetë i profetit sallallahu alaihi wasallam, edhe pse ka qenë përpara profetit. Prandaj dashuria ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam na kërkon që ne të reflektohemi dhe ne të vrasim mendjen se kujt i përkasim, a i përkasim profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam apo Hazrat Isait alayhi salatu wasalam që ishte nga një umet tjetër. Dhe muslimanët që besojnë në jetën e Isait alayhi salatu wasalam me fjalë të tjera e pranojnë që për profetin e pranojnë vdekjen, ndërsa për Isain akoma e mendojnë të gjallë. Nga njëra anë deklarojnë dashurinë ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam, ndjekjen ndaj profetit, nga ana tjetër e mbajnë gjallë Hazrat Isain alayhi salatu wasalam dhe atë e mbajnë në nivel më të lartë se sa profeti sallallahu alaihi wasallam. Andaj në këtë kohë është pikërisht Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam i cili në çdo mënyrë e mbrojti profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe madhështinë e tij, dhe ky pikërisht ishte edhe qëllimi i ardhjes së tij. Edhe për këtë e kundërshtojnë ulemat e sotëm, duke treguar që profeti i gjallë është pikërisht profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Mesihu Islam thotë që mendoni pak që kur këta njerëz kundër Kuranit, kundër praktikës së profetit sallallahu alaihi wasallam thonë që Isa alayhi wasallam është i gjallë, priftërinë gjejnë mundësi të akuzojnë Islamin duke thënë se shikoni profeti juaj pas ka vdekur dhe ai është poshtë dhegut, ndërkohë prisi ynë është akoma i gjallë. Kjo gjë u bë në vendet arabe. Të krishterët vazhdimisht e përhapnin këtë ide derisa filloi edhe emisioni ynë në El Hiwar Al Mubashir, edhe ne dham argumentet e vdekjes së tij dhe muslimanët u gëzuan. Por dietarët e tyre nuk dëshirojnë të heqin dorë nga kjo ide e reme, duke treguar që muslimanët e tillë që besojnë se Isa alayhi salam është i gjallë, fyen profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sepse këtë gjë e bëjnë të krishterët. Këtë krishterët thonë që Isa, pra Jezusi, është i gjallë dhe është qiellor, dhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka vdekur dhe është toksor. Edhe për këtë arsye nuk mund të jetë qiellori, pra nuk mund të jetë toksori udhëzues në praninë e qiellorit. Dhe thon pastaj pra Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam thotë që
tani mendoni vetë që këta njerëz duke besuar Isaiin alayhis salam të gjallë, a nuk dalin pa besë profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, duke i dhënë mundësi të krishterëve për një akuzë të tillë? Thot, unë besoj, unë jam i bindur që fyrjen që e kanë shkaktuar muslimanët nga goja e të krishterëve, me këtë besimin e jetës jashtëzakonshme të Isait alayhis salam, nuk kanë krijuar mundësi tjetër. Pra, nga njëra anë thonë se profeti sallallahu alaihi wasallam është prisi të gjithë profetëve. Nga ana tjetër pohojnë që ai ka ndruar jetë pas 63 vitesh, ndërsa Mesiu akoma është i gjallë dhe nuk ka vdekur. Ndërkohë, për profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Allahu thot: "Wa kana fadlullahi alayka azima", që o Muhammed, Zoti ka bekim të madh mbi ty. Atëherë, vallë, kjo thënie e Zotit është gabuar? Jo, kurse si. Gënjeshtarë janë ata që pohojnë se profeti sallallahu alaihi wasallam ka vdekur dhe Isa alayhis salam është i gjallë. E vërteta është se bekimi që ka profeti sallallahu alaihi wasallam nuk ka asnjë profet tjetër. Unë e mbaj për zemër këtë gjë, ndërsa ai që nuk e pranon jetën e tillë të profetit sallallahu alaihi wasallam, për mendimin tim ai nuk është musliman, sepse mendoni që ai njeri që për të cilin Allahu ka thënë që ai është profeti më i madh, e pandehin të vdekur, ndërsa ai profet për ndjekësit të cilit Allahu tha: "Zuribat alehim zillatu", që atyre ura mjerimi, pra Zoti u dërgoi mjerimi, edhe pikërisht profetin e tyre e mbajnë gjallë, duke treguar që përpara profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, të gjithë profetët që kanë kaluar, askush prej tyre nuk mund të vi duke përfshirë edhe Hazrat Isaiin alayhis salam, sepse edhe i ka vdekur si gjithë të tjerët, dhe asnjë profet i umetit Musait alayhis salam nuk mund të vi. Hazrat Mesiu alayhis salam thotë që tani këtë bekim, ky bekim vijon dhe do të vijojë përmes profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sepse ai është profeti i gjallë. Kështu që në këtë kohë, duke ndjekur profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Zoti i Madhërisht atë e caktoi si Mesihi premtuar dhe Imam Mehdi, dhe pozita e tij është profet, por ndjekës, shërbëtori i profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ai thotë që unë vetëm për shkak të bekimit të Zotit dhe absolutisht jo për shkak të përpjekjeve të mia kam gëzuar këtë pozitë. Dhe unë nuk mund ta gëzoja kursesi këtë pozitë nëse unë nuk do të isha ndjekësi i prisit tim, krenarisë së njerëzimit, prisit të gjithë profetëve, Hazrat Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj gjithçka që kam arritur e kam arritur për shkak të kësaj ndjekje, dhe unë mund ju them me bindje të plot që asnjë njeri nuk mund të arrijë tek Zoti pa e ndjekur profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe as nuk mund të gëzojë njohjen e Zotit të Madhërisht. Edhe unë këtu dua t'ju them edhe këtë, që cila është ajo që është shenjë e ndjekjes së profetit sallallahu alaihi wasallam. Ajo është zemra e sinqertë, një zemër e cila heq dorë nga çdo lloj dashurie ndaj kësaj bote dhe bëhet kaq e pastër saqë e pranon madhështinë e Zotit të Madhërisht. Dhe të gjitha këto bekime njeriu mund t'i trashëgojë vetëm përmes ndjekjes së profetit sallallahu alaihi wasallam, ashtu siç Zoti i Madhërisht tha që qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Pra, thuaju, nëse doni Allahun, ejani dhe më ndiqni mua, në mënyrë që edhe Zoti mund t'ju dojë ju, sepse dashuria nga një ka është një pohim i bosh. Nëse njeriu e do Allahun, atëherë edhe Allahu e do njeriu, atëherë Allahu përhap pranueshmëri për atë njeri, edhe fut dashurinë ndaj tij
zemrat e shumë njerëzve atij i jepni dritë edhe ajo dritë gjithmonë mbetet me të. Tani mund të shikojmë që njerëzit që jetojnë edhe në vendet e varfra të Afrikës, në vendet e largë të Afrikës, krijojnë dashurinë ndaj Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam. Mesihu premtuar selam thotë që nëse njeriu me sinqeritet të plot e do Zotin e Madhrishëm, edhe nuk e mban më madhështinë asnjë gjë tjetër përveç Zotit, madje gjithçka përveç Zotit e shikon si një krim i vdekur, atëherë Zoti manifestohet në zemrën e tij dhe zemrën e tij e merr si fron dhe kaq shumë e reflekton pra atë njeri saqë për të tjerët ai bëhet si diell, ashtu siç kur shohim diellin në pasqyrë, ne nuk mund të themi se dielli është në pasqyrë, por për shkak të dritës që vjen prej diellit, edhe pasqyra fillon të rrezatojë dritën e diellit. Kështu që Hazrat Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam ishte i dashuruari dhe shërbëtori i vërtet i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe për këtë arsye Zoti e deshi atë edhe i dha e përsin dhe pozitën e profetësisë, por si profet shërbëtor i profetit sallallahu alaihi wasallam. Allahu na bëf që ne që e kemi pranuar atë ta vlerësojmë atë siç duhet dhe na bëf ndjekës të sinqertë të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, gjithë secilin nga ne sipas aftësive tona, na bëf që të ndjekim rrugën profetike, pra rrugën e profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe i bëft edhe muslimanët e tjerë që ata ta njohin këtë të dashur të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe ta besojnë atë. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.